إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداش الليزر أوتوري أبو جعفر الطحاوي، اللهم شرف ثوت. ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين، ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين. بسوم ملائكة ذن أنبيات لم تارت أنبيات يان لم تارت سيذن الليبرت إشبالور مبيغاميرت. Dëshmojmë se pejgamberët kanë qenë në të vërtetën e qartë. Melekët janë krijesa prej drite. Allahu i lartësuar i krijoi prej drite. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtetë ka thënë: "Khuliqatil malaikatu minan nur wa khuliqal jannu minan nar." وخلق آدم مما وصف لكم. ملائكت يان كريوار پري دريتا، جينت يان كريوار پري زياري، ندرسا آدمي اش كريوار پري اساي چو اش پرشكروار. نه قرآن الله لطور کا پرمندر سنجيرو اش كريوار پري ذيري پري بانتا. Kështu që melajket janë krijuar prej drite, siç e ka përmendur Allahu i lartësuar në këtë ajet Kur'anit. Melajket janë krijesa të mëdha, janë një botë më vete. Janë krijesa që asnjëherë nuk e kundërshtojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Ata gjithnjë i bindën atij, janë gjithmonë në zbatim të urdhrave të Allahut të lartësuar. Zoti subhanahu wa ta'ala bëri llojshmëri krijesash. Krijesa që vetëm i binden, krijesa që vetëm kundërshtojnë, dhe krijesa që edhe binden, edhe kundërshtojnë, edhe bëjnë ibadete, por edhe bëjnë gjunahe. Krijesat që vetëm binden dhe asnjëherë nuk kundërshtojnë janë melekët. Allahu i lartësuar i ka krijuar vetëm për t'i bërë ibadet atij, pra Allahut. Vetëm në bindje të Allahut të lartësuar. Asnjë urdhër të Allahut melekët nuk e thyejnë. Shejtani dhe pasardhësit e tij, pasuesit e tij e kundërshtojnë Allahun. Ata janë kundërshtarë të Allahut, nuk i binden Zotit. Nxisin tek njerëzit devijimin dhe lajthitjen, dalin nga rruga e drejtë, nxisin gjunahet, kufrin, mosbesimin e kështu me radhë. Ndërsa njerëzit ka për tyre që binden dhe ka që nuk binden. Edhe njerëzit e devotshëm mund të bëjnë gjunahe të nxitur nga shejtani mallkuar. Kështu që kjo që tham pasqyron llojshmërinë në krijesat të Allahut, llojshmërinë dhe larmin në krijesat të Allahut të lartësuar. Allahu deshi tregon të fuqinë e vet, ndaj krijoi krijesa të kundërta, melekët dhe shejtanët. Allahu i lartësuar deshi që të shfaqte mëshirën e vet. Ndaj krijoi melekët, cilët i mëshiron, krijoi njerëzit, një pjesë të cilëve do të mëshirohen. Po nga ana tjetër krijoi edhe shejtanin që do nxjisë njerëzit, bën gjunahe, njerëzit do kërkojnë falje, Allahu do t'i falë me mëshirën e vet. Allahu shfaq mëshirën dhe mirësinë e vet.
Dhe këto gjëra nuk mund të shfaqesh ndryshe. Allahu do ibadeti. Ndaj krijojmë melajkët të cilët i bëjnë vetë se ibadet. Dhe kemi ta sqaruar këtë punë dhe më pas me argumente inshallah taala. Po nga ana tjetër dhe njerëzit i vunë në kushte të tilla të përshtatshme për t'ia bërë ibadetin në mënyrë më të përkryer, më të përsosur Allahu subhanahu wa taala. Ibadetin njerëzit e bëjnë edhe në kushte vështirësie, edhe në kushte mundimi. Ibadet dhe Allahut është edhe tawbja, është edhe gjihadi, është edhe urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja dhe mbrojtja e vërtetës, edhe ballafaqimi mes vërtetës dhe të pavërtetës dhe përkraja të vërtetës kur ballafaqohet e vërteta me të pavërtetën. Këtë gjëra ka bërë Allahu subhanahu wa taala. Shejtani ka ushtrinë e vet dhe nxit pavërtetën. Allahu ka ushtrinë e vet dhe kush është ushtria e Allahut? Janë melekët. Allahu lartuan ndihmon njerëzit për të vërtetën. E vërteta do të triumfojnë. Ushtria e vërtetës pa pikë dyshimi ka për të triumfuar. Wallahu lartuari ka bërë këto gjëra dhe shfaqet pastaj ibadeti xhihadit, sakrificës, durimit, bujarisë, mikpritjes, i tawbes, namazit, urdhërimit për të mirë, ndalimit nga e keqja, mbrojtja e vërtetës. Këto ibadete nuk mund shfaqesh ndryshe, vetëse në sajt e ekzistencës së kësaj llojshmërie, ekzistencës së këtyre gjërave të përkundërta. Melekët e nxisin njerin për mirë, prandaj ne i duam melekët. Nëse shejtani të nxisin njerin për keq, do ta sqarojmë më pas inshallah taala se për punëve të melekëve është dhe fakti se i shënojnë punët robit, e mbrojnë njeriu nga para dhe nga mrapa. Lahum aqibatu min bayni yadayhi min khalfi yahfazunahu min amri llah. Njeriu ka me lajke nga para dhe nga mrapa të cilët e urdhrojnë, e mbrojnë, e ruajnë me urdhër të Allahut të lartësuar. Por kur vjen vendimi i Zotit, caktimi i Allahut atëherë lan dhe i ndodh robit ajo që ka caktuar Allahu i lartësuar. Melek ka çdo njeri ka një shoqërues për me lajkeve dhe një shoqërues për xhinve. Shoqëruesi melek e nxit për mirë, ndërsa shoqëruesi për xhinve e nxit për keq. Kështu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtetë. Besimi në melekët e Allahut të lartësuar është një prej shtyllave të imanit. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir." Amana ar-rasul, i dërguar i besoi Allahut. I dërguar i besoi asaj që është pallë atij dhe asaj që është pallë para tij. Edhe besimtarët i besuan shpallës Muhammedit sallallahu alajhi wasallam dhe librave të shpallura para Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Gjithë secili prej tyre, si i dërguari, edhe besimtarët i besuan Allahut, melekëve të Allahut, librave të Allahut, të dërguarve të Allahut dhe ditës së gjykimit. Muhammedi sallallahu alajhi wasallam kur ka përmendur shtyllat e besimit islam, të cilat ne përmendëm dhe në mësimin e kaluar, ka thënë el imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa bi rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharri. Besimi është të besosh në Allahun, melekët e tij, në librat e tij, në të dërguarit e tij, në ditën e gjykimit dhe në kaderin e Allahut, se e mira dhe e keqja janë paracaktuar nga Allahu subhanahu wa taala. Besimi në melekët e Allahut të lartuar përfshin katër gjëra. E para, besimin e ekzistencën e tyre. Melajke ka, melekët ekzistojnë. Kush mohon ekzistencën e melekëve nuk është musliman, ka mohuar një prej shtyllave të besimit. Pika e dytë është besimi në atributet e tyre. Allahu lartuar ka folur për atributet e tyre. Janë krijesa prej drite, duhet besojmë që janë krijuar prej drite. E dyta, janë krijesa të mëdha me krah, lëvizin me shpejtësi, ngjitën dhe zbresin. Këto janë disa atributet tyre. Allahu lartuar thot në Kur'an: "Elhamdulillahi fatiris samawati wal ardhi ja'ilil malaikati rusulan uli majnihatin uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'." Lavdia i takon Allahut të lartësuar. Lartësimi, lartësia i takon Allahut. Madhëria i takon Allahut të lartësuar. Elhamdulillah, lavdia, lartësia dhe madhëria i takojnë Allahut për atributet e tij të larta.
krijuesit të qiellit dhe tokës, shpikësit të qiellit dhe tokës, i cili i bëri melekët të dërguar. Të dërguar me fjalët e Zotit, çojmë fjalët e Allahut tek ata që do për rrugën e tij, tek të dërguarit e Allahut. Dhe të dërguar me urdhrin e Allahut të lartësuar, dhe gjërat që i ndalon Allahu subhanahu wa taala. Uli ejnihati mathna wa thulatha wa ruba. Allahu latur krijoi ata me krah. Një tregues i madhështisë Allahut të lartësuar është edhe fakti se ai që i krijoi melekët me krah. Dhe ata lëvizin me krahët e tyre. Me 2, me 3 dhe me 4 krah. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka folur për Xhibrilin alayhi wasallam. Ka përmendur se ka parë në formën e tij reale 2 herë me 600 krah. Kishte bllokuar horizontin. Sadan 'izamu khalqihi ma baina as-sama'i wal ard. Madhështia, vëllimi për masat e mëdha të krijimit të Xhibrilit alayhi wasallam kishin zënë hapësirën ndërmjet qiellit dhe tokës. Pra 600 krah me një dhe kishte zënë një hapësirë shumë të madhe. Xhibrili alayhis salam është kreu me lajkeve, siç do ta sqarojmë edhe pak më pas inshallahu taala. Me lajket me urdhët e Allahut kanë aftësi që të shfaqen në formë njeriu. Ndaj Xhibrili ka ardhur profetit sallallahu alaihi wasallam në formë njeriu, sikurse përmendet në hadithin e Ebu Hafsit Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu, që shkon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me rroba të bardha, me flokë të zi, në formë burri, askush nuk e njihte, por nuk ishte as shenjat e një udhëtari. Ulet tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i vendosi gjunjët e tij tek gjunjët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shuplakat e tij i vendosi mbi kofshat e veta, edhe pastaj filloi ta pyeste Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për Islamin, imanin, ihsanin, më në fund për kiametin, pastaj edhe për shenjat e kiametit. Një hadith ky mjaft i njohur për ju. Dhe ne jemi referuar shpesh ti hadithit se është një prej haditheve bazë të Islamit. Gjithashtu me lajket shkuan tek Xhibrili, shkuan tek Ibrahimi a.s. në formë burrash. Shkuan dhe tek Lutë a.s. në formë burrash, një fakt ky i përmendur në Kur'an. Atëherë me lajket, me urdhët e Allahut të lartësuar, kanë aftësi që të shfaqen dhe në formë njeriu. Ne besojmë të gjitha atributet e melekve. Ato që përmenden holësisht në Kur'an dhe në Sunet i besojmë holësisht, siç përmenden. Ndërsa atributet e tyre të tjera i besojmë përgjithësi, që meleket janë krijesa të Allahut, kanë ato atribute që ua ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Do ta sqaroj edhe pak më pas inshallahu ta'ala se meleket janë robër të Allahut, janë krijesa të Allahut, i bëjnë ibadet Zotit, nuk kanë atribute hyjnore. Ata janë dorë të Allahut, janë në pushtetin e Allahut, zbatojnë urdhrat e Zotit subhanahu wa ta'ala, nuk meritojnë të adhurohen, nuk lejohet që të veshim atyre atribute hyjnore. Pika e dytë atëherë, besimi në atributet e melajkeve. Pika e tretë është besimi në emrat atyre që përmenden me emër. Nëse ato të tjerët ne i besojmë në përgjithësi, ka një numër të madh melekësh dhe ne nuk mund ta përcaktojmë numrin e tyre. Allahu i lartësuar ka përmendur emrat e disave për tyre, Xhibrilit, Mikailit dhe Israfilit. Këta janë melekët më të mëdhej. Xhibrili alayhis salam është ruh, është shpirti, është kreu i melekëve. Allahu i lartësuar në disa vende në Kur'an e cilëson si ar-ruh, tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu. Zbresin melajket me shumicë men dhe Xhibrili, për ruhën Xhibrili alayhi salatu wassalam. Xhibrili është meleku që ka sjell shpalljen. Është meleku që u ka sjell pejgamberëve shpalljen. Dhe pikërisht Xhibrili alayhi salatu wassalam i solli shpalljen të dërguarit ton Muhamedit alayhi salatu wassalam. Mikaili është meleku i ngarkuar me rreshjet e shiut. Ndërsa Israfili është meleku i ngarkuar me fryrjen në sur. Të tre këta melek janë meleket kryesor dhe janë të ngarkuar me jetën, me gjallërin. Shpallja hyjnore është jetë për trupat tonë dhe për shpirtrat tonë.
Shpallja hyjnore jep jetë shpirtit, na ndriçon rrugën neve. Prandaj dhe Allahu i lartësuar e ka quajtur Kur'anin si shpirt, si jetë në Kur'an, e ka quajtur dritë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka krahasuar dijen dhe shpalljen me cilën e dërgoi Allahu i lartësuar me rreshjet e shiut të cilat gjallërojnë tokën. Pa rreshje shiu toka shkretohet merr fund, apo jo? Po kështu dhe zemrat e njerëzve pa shpalljen hyjnore janë në errësirë totale. Zemrat pa dritën hyjnore, pa jetën që na jep Allahu i lartësuar, janë të vdekura, janë të shkretuara. Njeriu në mungesë të dritës hyjnore është si syri në mungesë të rrezeve të diellit. Po bëjmë pyetje shumë thjesht. A arrin që të shikoj syrin në mungesë të rrezeve të diellit? Nuk shikon dot. Pa dritë syri nuk shikon, është aparat i mrekullueshëm, por pa dritë nuk shikon dot. Edhe mendja është një organ i mrekullueshëm që të ka dhënë Allahu i lartësuar, po pa dritën hyjnore nuk orientohet dot. Apo jo? Dielli fizik bën që të shohë syri, që të qiron energji, bëhet dritë tokë dhe shef syri. Sa do jaftë jetë syri njëriut, nuk shef dot pa rrezet e diellit, është fakt. Mendja nuk orientohet dot pa diellin hyjnor, që është Kurani, është udhërfyesi. Njëriu pa udhërfyesin hyjnor do të humbë në oqeanin e mendimeve, ideve, feve dhe rrymave të ndryshme. Dhe shikoni se si kanë përfunduar ata njerëz të cilët nuk bazohen në shpallin hyjnor. Për këtë fakt kam folur edhe herë të tjera, por duhet të ritheksohet. Duhet të ritheksohet sa më shumë, sepse shumica e njerëzve nuk i referohen udhërfyesit, thotë unë kam aftësi me kuptu. Pse duhet të referohen pejgamberëve? Pse duhet të referohemi librave hyjnor, thonë, kur njeriu ka mendje, njeriu ka zbulu këtë dhe atë gjë, ka bë këtë dhe atë gjë. Po njeriu sa do jaft jetë, sa do i mençur të jetë, nuk arrin dot të gjejë rrugën e Zotit. Nuk arrin dot të orientohet, të marrë rrugën e xhenetit. Bëj ato gjëra që pëlqen Zotit. Nuk e kap dot qëllimin për cilën e ka krijuar Allahu i lartësuar. Nuk njeh dot atributet e Allahut, emrat e bukur të Allahut. Ato që i meriton Allahu nga ato gjëra të cilat nuk i përshtaten madhërisë së Allahut subhanahu wa taala. Pa sa do i mençur të jetë njeriu, këto detaje nuk i kap dot. Sa do i mençur të jetë njeriu, nuk ka kapacitet që të vendosë ligje të cilat garantojnë dhe vendosin drejtësi. Sa do i mençur të jetë njeriu, nuk arrin dot të dallojë në mënyrë detajuar gjërat të cilat mbrojnë normat e larta të sjelljes, moralit, mbrojnë vlerat dhe nga ana tjetër që dënojnë, eliminojnë, luftojnë veset e urta, punët e turpshme. Dhe shikoni ku kanë përfunduar ata të cilët kanë shenjtëruar mendjen njerëzore, që kanë hyjnizuar mendjen. Thonë njeriu, mendja e njeriu të është Zot. Se njeriu zbërthen gjithçka. Njeriu kap gjithçka. Po të bëjmë pyetjen. Aftësitë e njeriu janë të kufizuara apo jo? Gjithë secili pranon thotë janë të kufizuara. Fuqia e njeriu është më e vogël se fuqia e kalit, elefantit, e luanit. Po çfarë është fuqia e njeriu në krahasim me fuqinë thjesht të tokës? Shumë e vogël. Po në krahasim me fuqinë thjesht të diellit, shumë e vogël. Po në krahasim me fuqinë dhe energjinë që ka krijuar Allahu në gjithësi, shumë e vogël. Po fuqia e njeriu në krahasim me fuqinë e Zotit nuk është asgjë. Fuqia e njeriu është kufizuar. Parit e njeriu ka kufi apo jo? Po, ne nuk e shohim dot gjithçka, shohim deri në një hapësi të caktuar dhe ka shumë gjëra që ne nuk i shohim dot. Po të dëgjuarit ka kufi apo jo? Ka kufi padyshim. Po mendja e njeriu, kapaciteti mendor, ka një kufi apo jo? Kafiri thotë s'ka kufi. Kurse muslimani thotë ka kufi. Kapaciteti njeriu ka kufi. Përderisa të gjitha aftësitë e njeriu kanë një kufi. Ç'logjike. Nuk arrin njeriu të shohë gjithçka. Kush thotë shef gjithçka, gjithë do gjesh budall. Kush thotë un arrita të gjej gjithë zërat, çdo gjë, i thon kjo është budall. Ka zëra që nuk ngjohen, ka zëra tani në Amerikë që si ngjojmë këtu. Ka zëra në hapësirë që ne nuk i ngjojmë dot. Po ai që thotë se un me mendje arrit kap gjithçka dhe shpjegoj gjithçka. A dhe ky do të jetë i marr pa pikë dyshimi se hapësitë e njeriu janë të kufizuara. Shikoni pra njerëzit e shkencës dhe të filozofisë, se ku e kanë çuar njeriu, çaj lajfitje të madhe. I thon njeriu, "Dakor,
ti fuqinë e këtë kufizumet, parit, dëgjimin e këtë kufizum, vetë menjen e ke pa kufi. Lëshoje menjen, fol, thuaj, bëj që të duash. Kështëta hynizojnë vetë vetë. Po njerëzit nuk janë hyni. Njerëzit janë shumë. Zoti është një. Prandaj vëllezër, ai që menon se orientohet me menjen e vetë, është një lloj si një kapiten me anijen në mes të oqeanit, që thotë se unë kam aftësi mendore, s'kam nevoj për busull, nuk kam nevoj për orientim, e që mënton busullën e hedhë ndetë, i mbyll dhe dritarët që të mos orientohet me yje, se thotë janë shenje që i ka vuzë Zoti, që a dëndodhë me kita anije, dëmbytet, sa doj menë që tjetë kapiteni, ka nevoj për orientim, ka nevoj për shenja, po kështu dhe njëriu, në këtë oqean, mendimesh, idesh, fesh, rrymash, pa një skic, pa një udhërfyes, pa ca shenja, pa pik dyshimi ka për të humbur. Zoti i madh krijoi gjithësinë, e vuri në funksion dhe shërbim ton, dhe na solli neve këtë gjithësi. Ai nuk mund të na lindte neve pa një udhërfyes, pa pik dyshimi. Dhe kjo është ajo që kanë bërë të dërguarit e Allahut. Kjo kanë bërë pejgamberët e Zotit. I kthehemi pikës tonë. Gjibrili ka sjell jetën më të rëndësishme, që shumica e njerëzve nuk e kuptojnë ç'është kjo jetë, është jeta shpirtërore. Ne kanë drejtuar mendjet me shpallën që ka sjell. Është meleku që është ngarkuar me këtë pjesë të jetës që është më e rëndësishmja. Është edhe Mikaili, i ngarkuar me rishit e shiut, që jep jetë tokës, toka bëhet e shkretë para rishit e shiut. Israfili është i ngarkuar me jetën pas vdekjes, i frynësurit për herë dytë, edhe qohen njerëzit nga varret, bashkohet shpirti me trupin dhe bëhet jeta edhe një herë. Këta tre melek janë ngarkuar me jetën atëherë. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur të tre në një hadith ku ka thënë: Allahumma rabbe Gjibrile wa Mikaile wa Israfil, fatir e semawati wal ardi, alim el ghejbi wa shahada, ente tahkumu bejna ibadi ke fi makanu fihi jahtelifun. O Allah, Zoti Gjibrilit, Mikailit dhe Israfilit, kryusi qejve dhe i tokës, njohësi i të dukshmes dhe të padukshmes, ti gjykon mes robërve tu në mos marrëveshje që kanë lindur mes tyre. Ihdina li mahtulifa fihi min al-haqqi bi idhnik. Mozo mua në mos marrëveshjet që u kanë lindur njerëzve në lidhje me të vërtetën, sepse ti udhëzon atë që do për robërve tu në rrugën e drejtë. Allahu lutu na udhëzoh. Këtë lutje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e bante në hapjen e namazit të natës. Pra bëjmë të vesul të këllahu lërtua, duke përmendur rububien e ti ndaj tre melekve kryesor, Gjibrilit, Mikailit dhe Israfilit, që angarkuar për jetën, për t'i kërkuar Allahu të lartuar, ose duke kërkuar Allahu të lartuar që t'na japë ullëzim, që t'na japë jetë, që t'na japë dritë, subhanahu wa ta'ala. Meleku vdekjes, Melekul Maut, kuljet e wafakum, Melekul Maut, thuaj juve wa merë jetën, wa merë shpirtin, Meleku vdekjes, është Ridhuani, Meleku i gjennetit, është Meleku, Meleku kryesori, rojeve të zjarët të gjehennemit, është Munkeri dhe Nekiri, dy melajket që e marrin në pytje, njëriu në varë, pra përmendëm emrat e disa melekve. Ndërsa melekët e tjerë, emrat e cilve nuk përmendën në Kur'an, apo në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ne i besojmë në përgjithësi. Dhe pika e katërt është besimi në punët dhe funksionet që kryejnë melekët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Melekët kryejnë punë të ndryshme. Është detyrë që të besojmë në mënyrë të shkoqitur ato punë të melekëve të cilat përmendën në mënyrë të shkoqitur në Kur'an dhe në Sunet. Për shembull, Gjibrili ka sjell shpalljen, besojmë që Gjibrili ka sjell shpalljen në mënyrë të shkoqitur. Mikaili merret me rreshtet e shiut, Israfili i frynësurit, meleku vdekjes u merr shpirtin e njerëzve. Ka melek të cilët ruajnë njerëzit nga para dhe nga mbrapa, ka melek që shënojnë punët e njerëzve e kështu me radhë.
ka dhe melek që merë me ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, kështu që meleket që përmenden me punët që bëjnë në mënyrë të shkoqur, i besojmë punët e tyre në mënyrë të shkoqur. E ata cilët përmenden në përgjithësi dhe punët e tyre nuk përmenden në mënyrë detajuar, i besojmë në mënyrë të përgjithshme. Vëllezër, meleket janë ushtria më e madhe e Allahut subhanahu wa ta'ala. Meleket janë ata cilët janë ata për cilëve rrjet çdo lëvizjen që hedhën në tokë. Çdo lëvizjen që hedhën në tokë vjen nga meleket. Allahu natyrisht ka vendos meleket dhe lëvizjen që hedhën në tokë vjen nga meleket. Janë melajket ata cilët vënë lëvizje që hedhën tokën dhe çka gjendet atë çka lëvizën me tyre. Qafirat e kanë zbuluar se ka krijesa të cilat lëvizin, ka rregullsi, ka ligje të gjithësisë. Po ata ndalen vetëm në pamjen e jashtëm të kësaj bote, vetëm në anën sipërfaqësore të saj. Mendoj se ligjësia dhe rregulli është i rastësishëm, se nuk ka, domethënë, kush e kontrollon, se kush e bën këtë rregull, kush i vën lëvizje këto gjëra. Në fakt është Allahu i lartësuar ai i cili ka krijuar, ka organizuar, ka rregulluar gjithçka. A dhe ai vepron në gjithçka subhanuhu teala. Nëse krye familjari vepron familjen e vet dhe rregullon punët e familjes, drejtori në punët e shkollës, drejtori ndërmarrjes dhe punishës në punët e punishës dhe ndërmarrjes, ministri në punët e ministrisë, prisi në punët e qeverisë së kështu me radhë, gjithësinë ka kriju Zoti. Dhe ai që vepron gjithësi, rregullon punët e gjithësisë është Allahu i lartësuar. Dhe Allahu i lartësuar ka vënë melajket, ka caktuar melajket, i kanë ngarkuar me detyra për rregullimin e punëve të gjithësisë. E ka caktuar në mënyrë detajuar punën melekëve dhe çdo lëvizje në gjithësi nuk është kotësi. Nuk është formuar kështu rastësisht. Ka një melek pas çdo rregullsie, pas çdo ligjësie, pas çdo rregulli, pas çdo lëvizje që ndodh në gjithësi, ka caktuar Allahu i lartësuar melekët. Qafiri për shembull arrin, e ka arritur ta zbulojë dhe domthonë kjo ka qenë logjike edhe më herët se avullon ajeri, uji avullon, shndrohet në ajër, ngjitet avulli në shtresat e larta, pastaj shndrohet në burza uji, formohen rejt, pastaj bëhet edhe shkarkimi i rreshjeve të shiut nga rejt dhe zbret në tokë. Dhe vazhdon ky proces, kjo ligjësi. Ky është një rregull faktikisht, është një rregullsi, është një ligjësi. Ne e pohojmë të fakt. Po amo e veçanta e muslimanit është se nuk ndalet vetëm tek ajo që është e dukshme. Por muslimanin mendja e çon në përfundimin se ky rregull, kjo ligjësi nuk ka ardhur rastësisht. Qafiri po të thuar se llampa, rrjeti elektrik, stacionet elektrike dhe hidrocentrali janë bërë rastësisht, çat thot, je i marr thot. S'ka mundësi. Ti nuk je në rregull. Ndërsa vetë, ateistët, të këta janë pakicë faktikisht mes njerëzve, besojnë se ndryqimin tokë është bërë krejt të rastësisht, dita bëhet krejt të rastësisht, se energjia për diellit vjen krejt të rastësisht, se sistemi diellor, sistem do thotë rregullsi, apo jo, ligj, i rregullt, se dielli, toka, energjia që shiron dielli, atmosfera me cilën ka veshur Allahu lartësuar tokën, dhe këto kushte që ka kriju Allahu i lartësuar për shndërrimin e rrezeve të diellit që vijnë nga dielli, shndërrimin e tyre në dritë, domethënë çka bën që të bëhet dita në tokë, ardhja e ditës me rregull, ky ndryshim më i madh. Dhe ky ndryshim nuk mund të krahasohet me llampën elektrike, me energjinë elektrike që prodhon hidrocentrali. I gjithë kjo ligjësi, domethënë që është mrekulli, është rregull, dita dhe nata vjen me rregull, ndërkohë që drita, domethënë ndonjëherë fiket dhe ndonjëherë ka probleme, kështu më rast janë punë njerëzore. Dita dhe nata, që është puna e Allahut subhanahu wa taala, vjen krejt me rregull. Si ka mundësi që është bërë rastësisht? A nuk është i marrë që beson se është bërë rastësisht? Patyshim që po. Mirë, ka njerëz që besojnë se ky rregull, kaq i mahnitshëm, kaq i mrekullueshëm, është bërë krejt rastësisht.
Ne besojmë se pas të regulli ka një melek, ka melajke. Pas reshjeve të shiut, ka një melek që është ngarkuar me reshjet e shiut. Me embrionin e njëriut, zhvillim në embrionit të njëriut, ka një melek. Nuk është punë rastishme. Gjitha etapet e zhvillimit të embrionit, dhe më thënë, janë nga një melek, është një melek ngarkuar nga Allahu subhanahu wa taala që merret me këtë punë dhe e bën një domethën fëmijën nutfa alaqa mudgha pika e farës, pastaj domethën alaqa një cop gjaku e mpiksur, pastaj në atë copën e miqit në formën e asaj copës miqit të kafshuar e kështu me radhë domethën vazhdojnë etapat e zhvillimit të embrionit njerëzor të cilat janë sqaruar në Kur'an por dhe në hadith të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka hadith të cilat tregojnë se ka një melek që merret me etapat e zhvillimit të embrionit. Ka melek që i ngarkuar me malet, malet stabilizojnë tokën. Ka melek që është i ngarkuar me yjet, me planetet. Kto që lëvizin orbitat e tyre në qiell, padyshim që i ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala, nuk kanë punë të rastishme këto gjëra. Ka melek që është ngarkuar ka melekët ngarkuar me xhenetin, të cilët janë rojet të xhenetit, janë ke portat e xhenetit, mbjellin xhenetin, shërbejnë xhenetit. Ka melek që janë ngarkuar me zjarrin e xhehenemit, ka rojet të zjarrit të xhehenemit, që ndezin zjarrin e xhehenemit, që ushtojnë dënimin qafijave në zjarrin e xhehenemit, janë ngarkuar për dënimin e qafijave në zjarrin e xhehenemit. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur në Kur'an melekët që i marrin shpirtin njerëzit, melekët vdekjes dhe ndihmuesit e tij, wan-nazi'ati ghirqa wan-nashitati nashta. Allahu lartësuar betohet në melekët që marrin qafirave shpirtin përdhunisht. Me ashpërsi dhe në melekët që amarrin shpirtrin besimtarve me butësi dhe lehtësi. Ka thënë wan naziati gharqa wan nashitati nashta was sabihati sabha, dhe në melekët cilët lëvizin qarkullojnë duke zbritur nga qiellin tokë dhe nga toka për në qiell, zbresin melek ditën dhe natën dhe takohen në namazin sabahut dhe namazin e ikindis, siç ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të saktë të shënuar në Sahihun Buhari dhe të Muslimit, jeta aqabun fikum malaikatu bil leili wan nahar wa yajtami'un fi salati al fajr wa salati al asr fiyas'adu alladhina batu fikum fiyas'aluhum ar rabb wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fiyaquluna ataynahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Ndrohen të kjo me lajke ditën dhe natën, në takohen në mazën sabat dhe të këndis, në gjithën e të cilët kanë qenë të kjo, dhe Allahu lartësuar i pyt, edhe pse Allahu lartësuar di më mirë gjendjen e robërve se sa me lajket, i pyt, të cilat robërit e mi, thonë, i lam, kur shkuam i gjendë duke falë në mazë, dhe kur i lam për sëri duke falur në mazë. Vë sabihati sabha, fe sabihati sabha, dhe melekët të cilët betohet Allahu gjithashtu dhe në melekët të cilët u akalojnë shejtanve me shpalljen që u çojnë pejgamberëve. Shejtanët përpiqen të dëgjojnë vjedhurazi, lajmet, urdhrat dhe shpalljen që melekët u sillin pejgamberëve. Por melekët u akalojnë aty, siç tregon Allahu lartësuar në këtë ajet Kur'an, fel mudabbirati amra. Dhe Allahu lartësuar betohet dhe në ata të cilët zbatojnë urdhrat e Allahut të lartësuar në gjërat për cilat i ka ngarkuar Allahu lartësuar për rregullimin e punëve të krijesave. Pra, fjalë për fjalë, ajeti mund të përkthehet Allah fal mudabbirati amra, pasha rregulluesit e punëve. Kush janë rregulluesit e punëve? Melekët. Pa nuk është Allahu ai që rregullon punët, po. Por melekët i rregullojnë me urdhër të Allahut. Kush janë rregulluesit e punëve? Me urdhër të Allahut janë melekët. Kjo e tregon se punët e gjithësisë me urdhër të Allahut i rregullojnë melekët. Rreshjet e shiut, energjinë që vjen nga dielli, lëvizjen e diellit, lëvizjen e hënës, lëvizjen e tokës, malet,
zhvillimin e embrionit njerëzor, njerëzit, tjetër, lëvizjet e yjeve dhe planeteve në hapësirë. Për gjitha këto e ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala melek, domethënë nuk janë kotësi këto gjëra. Fel mudabbirati amra, ajeti është i përgjithshëm. Allahu i lartuar thot gjithashtu në surën Dhariyat, wa dhariyati dharwa fal hamilati wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati amra inma tu'aduna li sadiq wa inna ad-dina la waqi'. Wa dhariyati dharwa. Pasha erat të cilat lëvizin dherin dhe kryojnë plumën. Pasha ret të cilat bartin uj, të rënduara me uj, bartin uj shumë. Felgjarjat jusra, pasha anije që me lehtësi lundrojnë në detë. Pasha me lajket, të cilët ndajnë atë që ka caktuar Allahu lartuar për njerëzit, fel muqassimati amra. Allahu ka bo paracaktimet, ka bo planifikimet dhe ka ngarkuar me lajket për zbatimin e urdhrave ti. Dhe dhënë, Allahu lartuar ka paracaktuar, ka planifikuar gjithë shka dhe vijen zbatim gjarat. Me lajket zbatojnë urdhrat e Allahut lartuar, do bëhet embrioni njerëzor, do bëhet njeriu kështu me radhë, pse shkruhet kur i fryhet shpirti, kur plotësohen 4 muaj, i shkruhen punët që do të bëj, mjetet e jetesë, afati, fatzi ose fatlum. Të gjitha këto gjëra i shkruhen siç është përmendur në hadithe të Muhamedit ose të cilat i kanë përmendur këtu, por edhe ju duhet i keni lexuar ose duhet i keni dëgjuar dhe në vende të tjera. Fel muqassimati amra. Allahu lartuar gjithashtu thot për melekët në Kur'an, wal mursalati urfa fal asifati asfa wal nashirati nashra fal fariqati farqa fal mulqiyati dhikra. Pasha ret, pasha erat të cilat vin njëra pas tjetës, fal asifati asfa, pasha retes tuhishme, shkatruese, cilat sjellin shkatrim. Pasha wa nashirati nashra, pasha meleket, të cilët shpërndajnë rejt me urdhët e Allahut që të binë në rreshtet e shiut atje ku dëshiron Allahu i lartësuar. Fal fariqati farqa, pasha meleket të cilët sjellin shpalljen dhe bëjnë ndarjen e të vërtetës nga të pavërteta, e halalit nga harami. Fal mulqiyati dhikra, meleket cilët zbresin me urdhët të Allahut të lartësuar dhe bëjnë ndarjen e të vërtetës nga e pavërteta, të mirës nga e keqja. Kjo është fel fariqati farqa. Fel mulqiyati dhikra, dhe Allahu i lartësuar betohet dhe në meleket të cilët u japin ose u sjellin shpalljen pejgamberëve. Udhran au nudhra, si justifikim nga Allahu i lartësuar, si arsyetim apo si paralajmërim nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu pashtu thot në Kur'an duke përmendur punët e melajke, wassafati saffa, fazzajirati zajra, fattaliyati dhikra, wassafati saffa, pasha meleket të cilët rreshtohen duke i bëjnë ibadet Allahu të lartuar. Meleket rreshtohen tek Allahu dhe i bëjnë ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj dhe Muhammed s.a.s. ka thënë hadith, e la të sufune kema të sufu l-melaiketu ila rabbiha, kalu wa kejfe të sufu l-melaiketu ila rabbiha, kale, jutimmuna s-sufufa, wa jetarasuna fi s-saf. Muhammed s.a.s. ka thënë një hadith të vërtet, a nuk po rështoheni në rështat e namazit, a nuk po i bëni safet të drejt, të ngjeshur, ashtu sikur se i drejtojnë rreshtat me lajket tek Zoti i tyre. Thanoj dërkuar Allahut, e si i bëjnë me lajket rreshtat tek Allahu i lartësuar? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, ata i plotësojnë rreshtat dhe ngjishen në rresht. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith
veçoritë e ummetit tonë, një hadith që ka shënuar Muslimi, dhe ndër të tjera ka përmendur dhe faktin se rreshtat tonë namaz janë të ngjashëm me rreshtat e melajkeve në qiell kur i bëjnë ibadet Allahu subhanahu wa taala. Ky është kuptimi i një hadithit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë was-safati saffa faz-zajirati zajra. Dhe betohem me melekët të cilët bëjnë lëvizjen dhe shpërndarjen e reve. Dhe në melekët të cilët lexojnë dhikrin, lexojnë Kur'anin, librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, fataliyati dhikra. Melekët vlezër, ka melekët cilët mbajnë arshin Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu lartuar ka thënë në Kur'an, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania. Atë ditë, në ditën e gjykimit, pra arshin Allahut lartuar kanë për ta mbajtur 8 melek. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, udhina li an uhaddisa an malakin min hamalatil arsh ma baina shahmati udhuni ila atiqi mesiratu 70 ama. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mua thot më është dhënë leje që të flas për një melek prej bartës dhe të arshit të Allahut të lartësuar. Distanca ndërmjet bulzës së veshit të njërit për tyre dhe supit të ti është sa distanca që mund përshkohet në 70 vite, ose khafakani të tajri 70 sene. Allahu lartësuar ka përmendur, ka folur në Kur'an për hamalatul arshi, sa ata bëjnë lutje për besimtarët, madhrojnë Allahun, i bëjnë tesbih Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka thënë Allahu në Kur'an, yahmilun al-arsha, bajn arshin e Allahu subhanahu wa ta'ala, bajn arshin e ti. Këtë cilësi Allahu subhanahu wa ta'ala të melekëve, pra të bardhëve të arshit, e ka përmendur në surën Ghafir. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa 'ilma. Ata cilët mbajnë arshin e Allahut të lartësuar dhe ata cilët ndodhen rreth ti, rreth arshit të Allahut të lartësuar, e madhrojnë Allahun, besojnë se Allahu është i pastër nga të mëdhtë të mangësit, i bëjnë tesbih Allahut, e lavdrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, i besojnë ati dhe kërkojnë falje për besimtarë duke thënë, Zoti ju, ti ke përfshirë gjithçka me mëshirën tënde, ke përfshirë gjithçka, faghfir lil ladhina tabu, falja ata cilët janë kthyer me tobë, me pendim tek ti dhe që kanë ndjekur rrugën tënde. Allahu i lartuar ka përmendur në Kur'an, wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum wa inna la nahnu as-safun wa inna la nahnu al-musabbihun. Duke folur për melekët, Allahu i lartuar ka përmendur në Kur'an se ata kanë thënë, çdo njeri prej nesh ka një pozitë në qiell ku i bën ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne jemi të rreshtuar në ibadet ndaj Allahut i lartuar, wa ma minna wa inna la nahnu as-safun, dhe ne i bëjmë tasbih Allahut. Tasbih do të thotë, thosh subhanallah. Subhanallah do të thotë i pastë dhe i dhirë është Allahu i lartuar nga të mëdhtë dhe mangësit. Besoj subhanallah do të thotë usabbihu Allaha tasbihan. Pra besoj se Allahu i lartuar është pa të mëdhtë, se ai është i përkryer, se ai është i pastër nga të mëdhtë dhe mangësit. Melekët i bëjnë tasbih Allahut subhanahu wa ta'ala. Melekët i bëjnë tesbih dhe ibadet Allahut dhe ata nuk lodhen, ata nuk plogështohen, nuk mërziten duke i bërë ibadet Allahut të lartësuar. Wa lahu man fis samawati wal ardi wa man 'indahu la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun. Allahu lartësuar thotë në Kur'an, për Allahun është kushdo në qiell dhe në tokë. Dhe ata cilë ndodhen të kaji në qej,
nuk tregojnë kryelartësi ndaj ibadetit të tij, nuk bëjnë kryelartësi me nimasi, bëjnë ibadet Zotit. Ka njerëz që janë më në mëdhej, nuk i bin sejdë Allahut, nuk falen namaz, nuk i bëjnë ibadet Allahut. Sa melekët nuk bëjnë me nimasi, po i nështrojnë Allahut, i përulen Zotit, madhrojnë Allahun, i bëjnë ibadet Zotit subhanahu wa ta'ala. La yastakbiruna 'an 'ibadati wa la yastahsirun. Dhe nuk mërziten duke i bëjë ibadet Allahut subhanahu wa ta'ala. Yusabbihuna al-layla wa an-nahar. Ata i bëjnë tesbih Allahut të lartuar, tesbih, do të thonë thon subhanallah. Ditë dhe natë dhe nuk plogështohen, nuk dobësohen. Vetëm i bëjnë ibadet Zotit, vetëm i bëjnë tesbih Allahut të lartuar. Ka thënë gjithashtu Allahu i lartuar në Kur'an, innal ladhina 'inda rabbika إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Ata cilët gjenden tek Zoti yt, me shejt tek Zoti yt, pra me lekët, nuk të regojnë me një malësi nda i badetit të Zotit. Ata i bëjnë tesbih ati. Dha vetëm ati i bëjnë sejde. Fejni stekveru, felledhina inda rabbike, ju sebihun e lëmu billejle vë nahari, vë humla i së emun. Nësa ata të regojnë me një malësi, dhe nuk i bëjnë i badet Allahot, nuk i bëjnë sejde, nuk falin namaz, dhe ka plërt një, ka shumë një si të janë kryelart, janë me një mëdhej, e ndjejnë për uli që ti falin Allahot, madhrojnë Zotin, ti lutën Allahot, subhanahu wa ta'ala. Meleket nuk janë të tillë. Ka thënë Allahu Kur'an, fejni stekveru, felledhina inda rabbike. Nëse ata të tregojnë me një malësi, ata cilët ndodhen tek Zoti yt, i bëjnë tesbih Allahut ditë dhe natë dhe nuk mërziten. I bëjnë gjithnjë tesbih Allahut subhanahu wa ta'ala. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ne ka folur në një hadith të sakt për numrin e madh të melekëve të cilët hyjnë në Beitul Ma'mur çdo ditë. Hyjnë atë, bëjnë ibadet, dalin dhe nuk kthehen më. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pasi kaloi ungjit në qiellin e 7, aty shikon Beitul Ma'mur. Qala thumma rufi'a bi ila al-Beitil Ma'mur. Fa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70 alf malakin. Thumma yakhrujuna fala ya'uduna ilayhi akhira ma 'alayhim. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pastaj thot, unë të të ngjita dhe arrita të shikoj Beitul Ma'murin. Thot, pra më shfaq Beitul Ma'mur. Vërejta thot se aty në Beitul Ma'mur çdo ditë hynin 70,000 melek, dilnin dhe nuk ktheheshin më. Në hadithin e Abu Dharrit radhiyallahu anhu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Attati as-sama'u wa huqqa laha an ta'itta." Ma fiha mawdi'u arba'i asabi' illa wa malakun sajidun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Thot qielli lëshon zë rënkimi ofshame nga ngarkesa që ka dhe është dhe me të drejtë bën këtë gjë. Thot në çdo katër gishta në qiell është një melek që ka vendosur ballin në sejdë për Allahun subhanahu wa taala. Në çdo katër gishta ka një melek në qiell që i bën ibadet Allahut dhe që i jep një hapësirë shumë më e madhe se sa toka. Pra, ushtria që i bën ibadet Allahut, krijesa që i bën ibadet Allahut të lartësuar, janë një numër aq i madh saqë ne nuk mund ta kufizojmë, nuk e perceptojmë dot. Gjithta i bëjnë ibadet Allahut subhanahu wa taala. E ç'është njeriu që tregon me mallsi, tregon kryelartësi, e nuk i nështrohet Allahut, nuk i përulet Zotit, nuk i bën ibadet Allahut subhanahu wa ta'ala. Fjala melek duhet në rabit dhe të thot i dërguar. Dhe melekët janë ndërguar për zbatimin e urdhrave të Zotit. Për çun vend ato me cilin i ka ngarkuar Allahut subhanahu wa ta'ala. Ata nuk i kundërshtojnë Allahut. Ja khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata kanë frikë Zotin e tyre që është mbi ta dhe bëjnë atë për cilin urdhrohen. Po ashtu Allahu ka thënë në Kur'an, la ya'sun Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata nuk kundërshtojnë Allahun subhanahu wa taala për urdhrat që u jep dhe bëjnë atë për cilin urdhrohen. Po ashtu Allahu ka thënë në Kur'an, la yasbiqunahu bil qawli.
وهم بأمره يعملون. Melekët nuk flasin vetëse me lejen e Zotit, me urdhën e Allahut të lartësuar. Dhe ata i zbatojnë gjërat, i kryejnë punët vetëse me lejen, me urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala për melekët ka folur shumë ajete të Kuranit, për shembull ka përmendur krahas emrit vet. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته تجيز يبسون الله ذا ملائك فتي شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم الله دشمن سنوكات أذورة يدمة تدريد بروفشتي فور ذا ملائكة إذا ديتارت دشمن سنوكات أذورة يدمة تدريد فتش الله سبحانه وتعالى فكا برمندر ملائكة كراس أمرت تي كراس دشمن ستي سبحانه وتعالى شدرقون قرادن بوزيتن الارت ملائكة تك الله سبحانه وتعالى الله لرتوار كبرمند من القرآن سملائكة زبريسن ملائكة مثلاً زبريسن توك مشوميت إيش كبرمند من سورة القدر الله سبحانه وتعالى كبرمند سملائكة كان غرات لارتك أي لا يسمعون إلى الملأ الأعلى Ata nuk arrin që të dëgjojnë vjedhur azi. Meleket, parin e lartë, ka quajtur paria e lartë. Allahu Lëtu e ka quajtur gjithashtu në Kur'an të ndëruar, të devoqëm, të kushtuar ndaj ti. Kiramin barara. Kiramin barara. Ata janë të ndëruar dhe barara, të devoqëm, të kushtuar ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Zotuar ka përmendur në Kur'an se melekët Sa'i dhe melekët bëjnë salavat, lavdrojnë besimtarët. Inna Allahe wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahu dhe melekët bëjnë salavat Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që lavdrojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran katira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli 'alaykum wa malaikatuhu. Është Allahu Lëtua i cili u lavdron juve, por dhe melekët e ti. Pra salavatën e ka përmendur salavatën e melekëve, bashkë me salavatën e ti, subhanahu wa ta'ala. Këto që përmenda, pa dushim të regojnë pozitën dhe gradën e lartë melekëve tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në mjaft hadithe ka folur për melekët dhe disa prej haditheve ne i përmendëm gjatë mësimit ton në mësime të ardhshme, ndoshta do të kemi mundësi që të përmendim hadithe të tjera të cilat flasin për melekët e Allahut subhanahu wa taala. Tashmë do të flasim për pejgamberët. Besimi pejgamberit Allahut të lartuar është një prej shtyllave të besimit. Pa besimin pejgamberit të Zotit, njeriu nuk quhet musliman. Besimin pejgamberit Allahut të lartësuar përfshin 4 pika. Së pari, besimin në faktin se mesazhi i tyre është i vërtetë nga Allahu i lartësuar, se ata janë të dërguar nga Allahu i lartësuar. E dyta, besimin në emrat atyre që përmenden me emër. E ata që nuk përmenden me emër i besojmë në mënyrë të përgjithshme. Janë mjaft pejgamberë të cilët janë përmendur me emrat e tyre në Kur'an. Katër prej tyre janë pejgamberët më të mirë që quhen ulul azm, pesë prej tyre janë pejgamberët më të mirë që quhen ulul azm min ar-rusul, pejgamberët e vendosur në punë të fesë, mjaft të rënjosur, mjaft të vendosur. Allahu lartuar ka thënë për ta në Kur'an, ka përmendur në bashkë, domethënë në disa vende në Kur'an, për shembull Allahu lartuar thotë: "Wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam." Kujto kur ne u morëm besën pejgamberëve për përcjelljen e mesazhit tek njerëzit. E morëm prej teje, prej Nuhut, Ibrahim, Musaj dhe Isaj të birit të Mërjemës. Ne morëm për tyre një bezë të fort, sigurt. Pra Allahu Lëtuar këtu ka vequar mes pejgamerve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ku thot minke,
Nuhun, Ibrahimin, Musain dhe Isain, që janë 5 ulul azmi në rusul. Pashtu Allahu Natyri ka përmendë këta 5 dhe në event tjetër në Kur'an, në surën Shura, ku thot, Shara alikum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, wa ma wasajna bihi Ibrahimu, Musa, wa Isa, en aqimu ad-dina, wa la të të farraku fi. Edhe në këta jetë, Allahu Natyri ka përmendur 5, këta 5 pejgamberët cilët janë më të mirët. Atëherë pika e dytë pra është besojmë dhe pejgamberët, besojmë në emrat e tyre që përmendën me emra. Ata që nuk përmendën me emra, i besojmë përgjithësi. Disa nga pejgamberët, Allahu Natyri ka treguar emrat e tyre dhe tregimet e tyre. E mjaft pejgamberë të tjerë, Allahu Natyri nuk na ka treguar emrat dhe as tregimet e tyre. Allahu Natyri ka thënë në Kur'an: "Wa rusulan qad qasasnahum 'alayka min qablu wa rusulan lam naqsusuhum 'alayk." Ka të dërguar të cilët ne ti kemi të rëguar ty më përparë, dhe ka të dërguar të cilët ne nuk të kemi të rëguar ty. Pra emrat e tyre, por as të rëgimet e tyre nuk ti kemi të rëguar. Vëllë ka të rësënë në rusulen, min kablike, min hum men kasas në alejk, o min hum men lem nëksus alejk. Po ashtu Allahu Natyri ka thënë në Kur'an, ne kemi dërguar të dërguar para teje, ka të dërguar që ti kemi të rëguar ty, por ka dhe të dërguar të cilët ne nuk ti kemi të rëguar ty. E treta është besimi në lajmet e pejgamberëve. Lajmet e vërteta të tyre. Të gjitha lajmet që na vijnë nëpërmjet Kuranit janë të gjitha të vërteta. Lajmet që vijnë hadithet e sakta të Muhamedit (s.a.s.) janë të vërteta. Nëse lajmet që vijnë nëpërmjet librave të hershëm, Teuratit, Injilit, Zeburit, librave që kanë duaritar të librit, nëse përputhen me ato që përmendën Kurani janë të vërteta. Nëse bien ndesh me ato që përmendën në Kur'an pa hadithe të Muhamedit (s.a.s.) janë pa vërteta, e nëse nuk konfirmohen por as nuk mohohen në Kur'an dhe Sunet të Muhamedit (s.a.s.), ne heshtim ndaj tyre se ndoshta mund të jenë vërteta dhe mund mohojmë diçka që është e vërtetë. Por nga ana tjetër, nëse besojmë se të vërtetë ndoshta nuk është e vërtetë dhe kemi besuar pastaj diçka që nuk është e vërtetë, prandaj nëse nuk përmenden lajmet që përmenden në Teurat, në Injil, në librat që janë duar të i tharve të librit, as me mohim dhe as me pohim në Kur'an dhe në Sunet, ne heshtim, as nuk i mohojmë dhe as nuk i pohojmë. Dhe në fakt, ky është edhe udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në një hadith të saktë. Dhe pika e fundit është zbatimi i legjislacionit të dërguarit të librit fundit, ose dërguarit fundit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i fundit për njerëzit dhe gjithë njerëzit kanë detyrë që të zbatojnë legjislacionin e tij, të kthehen atij, të referohen atij, të vënë zbatim ligjin e tij sallallahu alaihi wasallam. Shariati i fundit është shariati i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne kemi detyrë që zbatojmë shariatin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po.
besimin librat e Allahut subhanahu wa taala. Çdo pejgamberi Allahu lutur e ka dhënë libër. Por ne në lidhje me librat e Allahut rasul duhet besojmë katër gjëra. E para, që janë librat shpallur nga Allahu, janë libra hynor. E dyta, besojmë me emër ata libra që përmendën ashtu siç janë me emrat e tyre, siç është Taurati, Injili, Zeburi dhe Kurani. Kurani është libri që i shpalli Allahu lutur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa librat e tjerë ose janë edhe fletet që Allahu lutur ja shpalli Ibrahimin, Suhuf Ibrahim. Allahu ka thënë në Kur'an, Suhuf Ibrahim wa Musa. Në fletet e Ibrahimit dhe të Musait. Ato që përmend në surën A'la, pra Allahu lutur ka përmendur dhe në fletet e Ibrahimit edhe fletët e Musait. Ndërsa ato që nuk përmenden me emër në Kur'an apo në sunet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, librat nuk përmenden me emër, i besojmë në përgjithësi. E dyta, e treta, besojmë lajmet që përmbajnë librat e Zotit subhanahu wa taala, por duhet kemi parasysh atë shkoqitën që përmend pak më përpara. Dhe e katërta, zbatojmë realizacionin e librit fundit që Allahu lartësuar ja shpalli të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se realizacioni i Kuranit ka abroguar realizacionet e hershme. Wa anzalna ilayka al-kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayh. Librat hynor janë vërtet, kanë sjellë vërtetën, dritën, shërimin dhe sqarimin. Kanë bërë udhërrim. Dhe ne besojmë se librat hynor kanë sjellë vërtetën, kanë bërë sqarimin. Janë shërim për njerëzit. Pa librat hynor, njerëzit janë në errësirë, janë humbje, janë në rrugën e shtrembur. Janë në smundje të dyshimeve, dilemave. Prandaj Allahu lartësuar ka theksuar në Kur'an se librat kanë sjell të vërtetën, librat hynor kanë sjell të vërtetën. Allahu lartësuar ka sqaruar në Kur'an se librat që u shpallën pejgamberëve janë libra hynor, të shpallur prej tij, të zbritur prej tij subhanahu wa taala. Allahu lartësuar ka përmendur në Kur'an se masi u përçan njerëzit, Allahu dërgoi pejgamberët me të vërtetën. Pra me librat hynor, të cilët kanë treguar vetë se të vërtetën. Allahu lartësuar ka përmendur në Kur'an për Kur'anin se atij nuk i vjen e pavërteta. Nuk ka diçka të pavërtetë. Nuk ka kontradiktë dhe mosmarrveshje. E felaje të dëbërun e Kur'an, walau kanu min indi ghejrillah, la wajadu fihi ikhtilafan kathira. Kanan nas ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu fihi wa innahu lakitabun 'aziz la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa yara alladhina utul 'ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haqqa ويهدي الى صراط العزيز الحميد sajo që u shpall nga Zoti yt është e vërteta el hak dhe që ulzon në rrugën e gjithfuqishmit të lavdishmit të lavdruarit subhanahu wa taala. Nazzala alayka alkitab bil haqq wa anzala at-taurata wal injila min qabl hudan lin nas nazzala alayka alkitab bil haqq Allahu la tu të shpallë ty Kur'anin me të vërtet. Allahu lartuar ka cilësuar Kur'anin si drit. Qad ja'akum min Allahi nur, ju ka ardhur nga Allahu lartuar drit dhe libri i qartë. Aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna, besoni Allahut, të dërguarit të tij dhe dritës që ne e shpallëm. Kështu thot Allahu lartuar në Kur'an. Allahu lartuar ka cilësuar si shërim dhe këshill. Ja juhën nas, qad gjaetkum mëvajdhatum me rabbikum më shifa u lima fi sudur. O njerëz,
ju ka ardhur këshill nga Zoti juaj dhe shërim për atë që ka gjendet në gjokse, shërim për dyshimet, për dilemat, për smundjet e nefsit. Kul hua lilladhina amanu huda wa shifa, thuaj, Kurani për besimtarët është udhëzim dhe shërim. Është shërim për gjithë shka. Ti bjene li kulli shej, Allahu lartuar shërim në Kur'an, se libri është shërim për çdo gjë. Të gjitha këto pra janë, këto gjëra i përmbajnë librat hyjnorë. Përmbajnë vërtetën, të regojnë vetë se të vërtetën. Udhëzimin, nuk kanë mos përfuthje, nuk kanë gabime, s'kanë të meta librat hyjnorë. Po, librat e hershëm kanë ndryshuar dhe pra ne kanë gabime e probleme. Kurani është libër pa ndryshueshëm dhe gjithçka që ka Kurani është saktë e vërtetë. Sqaron gjithçka. Është këshillim, është dritë, është shërim. Elus Allahu subhanahu wa taala që t'i bëjë të dobishme këto që dëgjuam. Elus Allahu lartësuar që ta bëjë librin e tij për ne shërim për smundjet tona. Dritë për zemrët dhe mendjet tona, jetë për shpirtrat dhe trupat tanë. Elus Allahu lartësuar që të na mësoj të dallojmë vërtetën nga pavërteta, të mirën nga e keqja. Elus Allahu subhanahu wa taala që Kur'anin ta bëj argument për ne dhe jo kundra nesh ditën e gjykimit. Ta bëj prisin dhe udhëheqsin tonë për xhenet. Edhe jo dhe jo shtytsin për zjarrin e xhehenemit. Walhamdulillahi rabbil alamin. Falim namazin, inshallah. Pastaj kush ka një pyetje, mas namazit.